4 miljoen personen kan humborieten si pasoi accidenteve në komunikacion gjatë vitit 2018 në rajonin e Ferizajt. Në këtë vit që polën pas u shënuan 3 vrasje. Kështu u bëj ditur në një konferencë për media të policisë Kosovës në Ferizaj. Zëvendës drejtori policisë për rajonin e Ferizajt Basri Shabani tha se këtë vit është ullur duk shumë numri i aksidenteve dhe grabitjeve krahasuar me vitin 2017. Kemi pas 3 vrasje gjatë këtij viti. Të tjerë rastet janë zbuluar. Ndërsa në vitin 2017 kemi pas 2 vrasje. Edhe tek grabitjet kemi pas një rramje prej minus 10%. Se i përket grabitjeve në përgjithësi edhe në Kosovë, po edhe tek ne kemi pas si sfidë. Megjithatë, fatmirësisht krahasuar me vitin 2017 kemi pas një rramje. Shumica e grabitjeve janë të zbuluara dhe të prozeduara në gjykatat kompetente nga hetimet rajonale të drejtërisë rajonale të policisë në Ferizaj. Ndër objektivat kryesor ka qenë edhe ulja e aksidenteve të trafikut, e cila është sfidë në përgjithësi në Kosovë për policinë e Kosovës. Kemi arritur që aksidentet me fatalitet të ulmin nga 16 në mand, aksidentet me lëndime kemi minus 2.4%, aksidentet me dorë materiale minus 28.3%, ndërsa gjithsejt aksidentet i kemi në minus 20%. Kër jemi tek personat e vdekur, në vitin 2017 kemi pas 18 personat e vdekur, ndërsa në vitin 2018 14 personat e vdekur, apo minus 22.2%. Shabani tha se në vitin 2019 planifikojnë të vendosin radar statik për mes të cilve synojnë parandalimin aksidenteve në trafik, si sfit që po i përcjellë ndër vite. A e theksoj veturat e parkuara në për trotuaret, të cilat po vështërsojnë një lëvizjen e qytetarve. Se përket parkingjeve, pjesërisht e vash një përgjegje që është begi sfidë edhe për ne. Kjo për shkak të infrastrukturës në pështetet të tona, ju e dini që mungojnë hapësirat publike për parkinga automjetër, në mërë i këtë dërru shumë atyre, me gjitha të nuk është aksitim që të blokohet trotuare dhe këmësor në rizikohet, dhe kjo mbetet një sinjal për ne që në vitin 2019 të kushtojmë më shumë rëndësi parkingjeve të parregullta dhe pastrimit të trotuarit bashkëresht në bashkëpunim me institucione të tjera relevante siç është edhe komuna dhe inspektorat që veprojnë kollo të komunës. Nëse përket monitorimit të kamerave dhe shfrytëzimit të tyre, mund të them me përgjithësi se ne ato mund të përpiqemi që në maksimum të shfrytëzojmë. Ato kanë dikun për 10% sigurt në preventiv, në parandaljen të rasëve, mirë po dikush 20% neve nga kanë dimu edhe kanë rizikun e shmërim. Se përket të shpëzimit kamera, kjo është e për të monitoru, për të parandalu, për mes kamera dhe qka, su kërosi shpejtësis, atje është problem të nëse nuk kemi radar të statik të tjenë vendosur edhe të samaforat edhe të kamera që po jo pretensioni. Vetëm në të njërë dhe të kështë efekt pozitiv edhe parandalimi. Kur i kemi edhe radar të statik, unë mund të them këto tani që në janarë, të vitit tashëm, është një donacion nga shteti hungares, fillon mundimi i vendosja radarëve statik në gjitha rrugët magistrale, po dhe në tjera të rajonale. Policia e Ferizajt apeloj të qytetarët që të kenë kujdes në përdorimin e mjetëve pirotehnike, gjatë festimit të ndrimit të moteve.